Komisioni Evropian kundërshton mundësinë e faljes së parregullsive zgjedhore dhe apelon për kujdes në shfrytëzimin e mundësisë për falje, të cilën gjykata kushtetuese ia ktheu presidentit të shtetit. Presim që ta anashkalohet çdo akt i cili punon në kundërshtim me këtë qëllim. Çdo sugjerim për mos ndëshkim të shkeljeve zgjedhore do të jetë në kundërshtim me përpjekjet e vendit tuaj dhe atë të komunitetit ndërkombëtar për të siguruar kushte për zgjedhje të besueshme dhe për kthim të besimit të qytetarëve në procesin zgjedhor. Sipas Komisionit Evropian, shkeljet zgjedhore nuk duhet të konsiderohen për falje, pasi një akt i tillë bie ndesh me punën e prokurorisë speciale. Qëndrim të ngjashëm pati edhe ministri për Evropën i Britanisë së Madhe, David Lidington. Shpresoj që nuk do të kalojmë pa ndëshkim parregullsisë zgjedhore. Do të ishte lajm i keq nëse do të ketë ndonjë veprim i cili do të pengojë punën e prokurorisë speciale apo të proceseve tjera juridike të sundimit të së drejtës në vend. Mendoj që është me rëndësi që prokuroria speciale ta vazhdojë pa pengesa punën e saj, por i mbetet edhe presidentit ajo nëse do ta shfrytëzojë fuqinë e faljes që gjykata kushtetuese ia dha sot. Gjykata kushtetuese riktheu në fuqi vendimin ligjor të vitit 2009 e me këtë dhe kompetencat e presidentit që të falë personat e dyshuar dhe të dënuar për krim zgjedhor, pedofili, trafikim droge dhe krime tjera, vendimi cili nxiti reagime dhe protesta.